Po, çfarë ka ndodhur sonde pasi janë shëruar dy fitarët avokatisë Lezhës? Një, okay, fami. Po, herën rreth parë duhet ju falenderoj që u ngjitet gatshëm tini para Komisariatit Policisë Lezhë në këto momente, pasi që në orën 3:30 ka ndodhur një incident me Komisariatin e Policisë Lezhë, mund në ambientet të zyrës punës ku unë, jo vetëm që avokate, por edhe në cilësinë me tagrat e kryetares llomës avokatisë Lezhë, duhet i bëj të ditur të gjitha mediave që në Komisariatin e Policisë Lezhë ka punonjës policie të cilët nuk din ligjin për policinë e shtetit, nuk din zbatojnë kodin etik punës tyre dhe pale ma kur nuk e zbatojnë me ne avokatët të cilët e njofim ligjin më smiri se si siguria jetës e njerëzve tjirë mund tjetë e sigurt në qytetin tonë. Dhe konkretisht, një nga punonjësit të palati jonë ka shërbime edhe një nga punonjësit aty ka njoftu salën operative dhe në moment janë paraqit sala operative ka njësur punonjësit që kanë qenë në shërbim se ato nuk kanë paraqit asnjë lloj dokumentit në atë moment para zyrës tonë por ne kemi qenë duke hynë në zyre kur polici ka përdor fjalë fyse, ka përdor dhunë ndaj avokatit Gjergj Neli edhe ndaj mejet që isha prezent dhe unë isha në mes të dy policëve dhe i thash për shef të lutem, ne vim në komisariat vetë, jemi njerëz publik, nuk jemi njerëz do si do, na njef gjithë në rrethi, gjithë qarku, na njef gjithë Shqipëria, i thash dhe ne do vim vetë atje dhe të sharonje e momentin sepse me personin i cili kishte njoftuar salën operative, ne nuk kishim, a ishte person i cili ishte i kallëzuar nga ana jonë, dhe një është e hapur një dosje penale në prokurinë rrethi gjysor Lezhë për vjedhje, i cili duke marrë masat tona në bazë të vendimit të Ministrisë së Shëndetësisë për COVID-19, tek zyra jonë janë vënë të gjitha masat dhe krahas masave që kemi marrë dhe panderolave që kemi vënë nëpër zyrë, ne kemi vënë edhe dy stola për të ulë njerëzit sepse në zyrë nuk lejohet të hyjnë më tepër se një person apo dy persona, sepse zyra ka një ambient shumë të vogël, prej 9 metër katror. Ndërsa aty është pronë jona, është pronë që ne i paguim qiran dhe sipërfaqja totale e pasurisë tonë është 20 metra katror. Që është arsyeja që ka shtruar pranë dhunë ndaj nesh sepse është njoftuar nga ky person i cili është i kallëzuar nga ana jonë për vjedhjen e një tavoline e cila unë atë kam edhe ka futur një zonjë me një fëmijë të vogël për dorë dhe nga zbulimi i prokurisë domethënë ka dalë edhe personi që e ka vjedhur tavolinën dhe se ka sjell prapë dhe ne atë tavolinë tash në këtë moment nuk e kemi lënë më jashtë, kemi vetëm dy sola për të ulë qytetarët. Në këtë moment për këto dy sola, po këto ky person, i cili është kallzuar nga ana jonë, ka mbledh firma, është munduar të mbledh firma nga pallati për t'ia çuar bashkisë Lezhë për t'i heqë këto dy sola. Domethënë krejt fabula ka qenë për sola që ne kemi vënë për arsye të COVID-19 dhe ky polic i cili erdhi dhe emri i tij quhet më falni një sekond sepse unë nuk është se kam pasur shumë kontakte me ta, po ta njofë personalisht, quhet Mërtezan Mehmeti, i cili ndaj ti anë bë kallëzime edhe nga personat të tjerë, i cili përdor dhunë edhe ndaj të miturit në komisariatin e policisë, sa herë që bëhen shoqërime. Dhe një rast ndër to është që edhe ne kemi denoncu para trupit gjykus në Shkodër, dhe që në atë moment, kjo zëtri, mundohet të sjell konflikte dhe për arsye të denoncimit që do bëja unë, që edhe në këtë moment të mbledh supi dhe mbledh koka nga dhuna që ushtroi ndaj avokatit duke qenë unë në mes tyre dhe duke më sjell mua dhe duke i kërkuar disa herë, të lutem shef, mos agravo në dhunë. Jemi njerëz publik, jemi njerëz që i shërbim qytetarëve për të gjithë qytetarëve që i drejtohen zyrës tonë ligjore. Dhe në këtë moment unë kam njoftuar shefin e SHKB-s në drejtorinë e policisë Lezhë, me anë të telefonit sepse nuk ishte në zyrë, nuk u hap telefoni dhe unë i kam lanë mesazhe duke i kërkuar që unë duhet bëj sonte një denoncim ndaj një punonjësi të policisë shtetit. Sepse në këtë shtet nuk jemi të sigurt për jetën tonë. Kur nuk jemi të sigurt ne që jemi avokat dhe punojmë me 30 vite në sistemin e drejtësisë, si mund të jenë qytetar të thjeshtë? Pra, ky shtet për mua dhe këto policë të komisariatit policisë Lezhë nuk është rasti i parë që denoncohet ndaj tyre dhuna e ushtruar, ofendimet, akuzat dhe përdhunimi jon, diskriminimi jon, dhe aq më tepër ndaj meje që unë isha një femër, ai nuk duhet të përdorte dhunë.
cili është apeli juaj ndaj organeve kompetente? Ndaj organeve kompetente dhe nga ministri Dhesha është që të marrin masat urgjente në lidhje me komisariatin e policisë Lezhë për gjitha rastet që unë në këtë moment po i bëj publike. Dhe aq më tepër rastin e sotëm dhe avokati Gjergj Neli ndodhet i ndaluar në ambientet të komisariatit policisë, i cili vuan nga shumë smundje, është i operuar dhe është me aparat se vuan nga smundje kardiake nga zemra, ka probleme me prostatën, ka probleme me melçinë e zezë. Pra, me gjitha këto, ata sonde kanë, jo vetëm që kanë ushtru dhunë ndaj tij, por edhe kanë nalë në ambientin e komisariatit policisë Lezhë. Avokati Gjergj Neli nuk konsiderohet në asnjë moment në person i dhunshëm. Ai në moshën 68 vjeçare që është sot nuk ka pas asnjë problem në herë as me qytetarët, as me shtetin, as me asnjë njerëz. Prej 30 viteve ka punuar në sistemin e drejtësisë, pra ka qenë është njerëz publik. Dhe që e funi, nëse do merren kamerat e sigurisë në monitorim apo për Ate unë ja kam kërkuar që në këtë moment të oficerit policisë gjyqësore të prokurorisë rrethit gjyqësor Lezhë, që shkojnë disë kësorën që shësonte, pasi ata janë një grupë, mund t'i quajmë kriminelash, që veprojnë në teritorin e Lezhës, e që kanë mbështetje nga persona që janë me tagra në qeveri, apo edhe persona publik, deri edhe deputet në Kuvendin e Republikës Shqipërisë, të cilët ata me mbështetjen duhet të jenë vetëm ata në Lezhë dhe nuk duhet të jetë kusht tjetër.